Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Shqip në Dritare Televizion. Do të flasim sot për Kosovën. Kosova është kryelajmi i lajmeve tona këto ditë për shkak të 25 vjetorit, të një lufte e cila urojmë të mos kthehet kurrë. Urojmë gjithmonë që Kosova të jetë shteti i dytë shqiptar në botë, i pavarur, që të na bëj krenar dhe të na ri për krah, siç ne do të rim për krah gjithmonë. Në raste të tilla flasim për vuajtjet, flasim për sakrificën, flasim për dhimbjet, flasim për heronjtë. Unë dua të shikoj tutje, dua të shkoj tek ardhmja. Dhe mos u çuditni fare, sepse ardhmja e Kosovës është në duart të vajzave të forta, si ajo që do ju prezantoj sot, e cila është vajza e hekurt kosovare, shqiptare. Është kështu quhet në fakt, vajza e hekurt ose vajza e sporteve të rënda, është kampione bote në karate, është boksirja e parë femër, ndërkaq që është pjesëtare e njësi speciale në Kosovë. Është gjithashtu kryetrajnere e klubit të boksit Dardanët në Prishtinë, krijuar prej saj, dhe gjyqtare ndërkombëtare me një yll. Ka kaq shumë gjëra për të thënë për këtë vajzë që quhet Marigona Beadini, sa mua më çuditën kur mësova për të. Po do doja që ajo të më tregonte edhe mua për herë të parë, po në këtë rast edhe juve, për të njohur një vajzë që të bën krenare, një shqiptare të mrekullueshme. Mirë se erdhe Marigona në Shqip. Përshëndetje, mirë se ju gjeta dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Ku jeni tani? Në shtëpi apo në punë? Po, jam në banesën time. Në banesë. Ju më thapë qysh në krye që nuk duhet të flasë për policinë, sepse më duhet të marrë leje, kështu që unë e kam të qartë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Po, nuk do pyes për aksionet veçanta, po gjithsesi do doja të dija kur shkuat ju në forcat speciale. Si funksionon atje, si ne, më në njëta gjësh dhe në Tiranë dhe në Prishtinë, forcat speciale si quen? Unë jam pjesë njësi speciale operative, njësi speciale të organizatës policisë në Kosovë, edhe nuk e di është njëjtë si në Shqipëri, por të një është njëna për njësive speciale ma që i bën gjithë krenar. Ka vajzat të tjera? Ka vajzat tjera? Aty? Po. Ka. E di, më ke thënë mos më pyet, nuk të pyes, do e mbaj fjalën. Por vetëm dua që t'ju them atyre që nuk besojnë se Kosova është në duart sigurta, se është në duart sigurta, apo jo? Po, pa tjetër, Kosova ka qenë, është dhe shpresoj që do t'jetë më e fortë se kur. Marigona, ku ishe ti 25 vjetë më parë, në kohën që shumë njerës të Kosovës erdhe në Kukës apo shkuar në Macedoni, ti ku ke qenë atë ko? Unë kam qenë Macedoni, pasti që edhe prej Argen, babin e kom prej Macedonisë, të me thamë prej Tetuës, edhe si 12 vjeqare në kohën e luftës, ne kemi qenë në Tetuë. 12 vjeqë ke qenë atëre, ti e vajzë shumë ere, por 12 vjeqë ti ishe një fëmi, praktikisht. E ikur nga shpia me vrapë, sepse ishte frika e brasjeve, përdunimeve, të mereve që ndodhen. Ti jetoje në Prishtinë atë ko? Po, në atë ku jetonim në Prishtinë, edhe vetëm pas bombardimeve të natës, ku tashra dhe ke 25 vjetorin, na u detyrum që me i lanë shtëpit edhe me u largu drejt Macedonisë. Keni shkuar në këmbë, si ka qenë ajo rruga që bëtat? E mbaj mend çfarë të kujtohet? Po, e mbaj mend, na kemi qenë, u mblodhëm gati gjithë komshinët në shtëpi tek ne, edhe i siguruam një kamion edhe një kombi, apo fugon, si i thoni ju. Edhe kemi qenë dikun rreth 60 ose 70 persona që kemi udhëtu vetëm me këto dy mjete. Neve fëmijëve na mbanin pranë ose më lartë, edhe ka qenë një rrugë shumë e madhe, për arsye se gati çdo 20 km na kemi qenë ndalum prej ushtrisë edhe policisë atëherë, ku me pyetje na zbritnin gjithë vend tokë, na hypnin prapë në për fugone, në kamione edhe na maltretonin. Dikun kemi bërë ndoshta 6 ose 7 orë, deri sa kemi mbrin në Tetov. Në Tetov shkuat mbas 7 orësh. Atëherë edhe rruga ka qenë më e keqe, në atë kohë dhe në kohë normale vonoheshe shumë. Në Tetov, pastaj, kishe derën hapur, gjetët një derë të hapur. Po, pa tjetër, atje edhe kemi pos familjarë të unë, ku në këshim prit me gjitha pregaditjet,
Po dhe gjithë tjerë që nuk i kemi pas familjar kanë qenë shumë zemër hapur që nuk na ka mungu mua asgjë. Sa mirë që kemi njëri tjetrin. Në raste të tilla dhe padyshim ne kemi njëri tjetrin. Tetova ka Prishtinën, ka Tiranën, ne ishim bashkë ato kohë. Më ka bërë shumë përshtypje Petrita Lilaj, një djalë art, i cili më tregoi se nisi të pikturoj në Kukës, në kampin e Kuksit. I dha ngjyra dhe ai filloi të tregoi çfarë shikonte. Dhe gjithë rrugtimi i artistik nisi fëmijë në Kukës. Po ju t'i nisi në Tetov, patë ti një loj vedije të qëfar për ndodhë? Jo, une këtu kam pas fillu në vitin 95-96 me karate. A kështë nisë për para? Po, edhe shkolla jonë, shkolla Dardania, shkolla fillore Dardania, në Prishtinë ka qenë gjysëm për gjysëm me sërbë. Dhe në atë ku, ne edhe unë ngasmonim me ta shumë, edhe ata në ngasmonim shumë, edhe kur fillova une me karate, pastaj filloj edhe një konkurencë që ata ma shumë neve që ishim me sporte luftarake që mirë ishim gjoja se ju tash po ushtroni me sporte luftarake dhe na duhet mi nga smu juve dhe gjithmonë kishim probleme me ta se e ndonim shkollën për gjys. Sa e bukurë, do me thënë ti fillove karaten për vetë mbrojtje, ti doje të mbrojshë nga serbët që kisha në klasë, shokët e tu. Jo, nuk i kisha në klasë, e kishim shkollën për gjysëm, po na fillum karaten si generat, thuja se për ato se unë gasmonim gjithmonë me ata, edhe të donim që na të ishim më të fortë. Edhe në këtë rast nuk shkoj shumë edhe vetëm pastaj u dashë që të largohemi nga shtëpi tona në vitin 1998, dhe atje përsëri e vazhdova në karaten, sepse nuk doja që të dilja nga forma dhe nuk doja që ato mui që do të rri atje të mbojnë da mu edhe unë mos mund të më përparoj në karate. Pastaj në Tetov unë e mora edhe brezin e kaft që shë njëhet në sportin e karates. Edhe u ktheva këtu në Prishtinë pastaj me një brez më shumë. Me një brez më shumë, që e mora gjatë kohës në Tetov. Në gjatë kohës luftës në Tetov. Dhe më thënë, lufta të dha aty një brez më shumë. Po, më dha një brez më shumë edhe më dha një vizion më të gjonë edhe më të gjatë, që e mendova që une pa tjetër që do të bëhem një kampion e madhe, u motivoja prej gjithçka që ndodhte në Kosovë, u motivoja prej fillimisht prej familjes Adem Jashari, pastaj prej gjithë trimneshave tjera që nuk kursenin asgjë, të bënin ato që sot na po ekzojmë, me shumë sakrifice dhe une janë gullita vetit në kukë dhe në zemër që pa tjetër që une kom jedhon vendit shumë edhe kom e punu për vendin shumë njëtë si këta njerët që po bojnë për ne. Edhe aty më ngullit që une kom e bo shumë, kom e bo ma shumë se që mundem për veti dhe për generata tjera që mundi edhe generata tjera të motivu nga onë si që unë po mundi e me motivu me prej këtyne. Edhe nuk e di sa ja kam arrit, mendoj që jam mundu me bua ta. Pra, nuk ishte asgjë rastësishme, që nga momenti kur e nisë dhe deri sa vazhdove, nuk ka asgjë që vjen rastësisht. Ndërko, kur u bërë ti kampione bote në karate, si funksionoi, pastaj u fute në gara normale, që ndodhi? Po, pastaj momentin nga vitin 1999, vesh kur u këthymë, unë e fillova me marë pjesë në përgara. Edhe fillimisht si 14-15 vjeqare, kishim rezultatet mira në vitin 2000, është viti që unë e kujtoj që është viti që ma hopë rrugën edhe derën e suksesit në sportin e karates, po edhe si sportiste. Në mishkësht të Ungaris, unë me njerë pas lufte i binte e ngrita flamurin komptar atje. Kam edhe disa fotografi që më bojnë shumë krenare. E, do doja ti kisha, sepse ti ke që në rezervuar në intervista dhe nuk të gjej shumë fotografi dhe biseda. Unë po të njohë gjithashtu në këtë moment, do t'i marrë fotografit për të zhëgjëruar. Ngritë flamurin ton, flamurin shqiptar. Flamurin komtar, edhe a i ka qenë momenti ndoshta që unë e më një mësë krenarin krejt jetën të me deri sëtë. Kur unë e këmë ngritë flamurin komtar, në vendin e dytë ka qenë një meksikane,
edhe në vendin e tretë kanë qenë dy hungareze që kanë qenë vendose aty. Edhe gjithë shqiptarë që kanë qenë atje edhe që pa të normën apo kanë qajt, gjithë kanë qajt, gjithë. Kur unë e kumë vype dhe kumë gritë flamurin edhe jam e më bështjilë me flamurin komtar, aty e kumë po që unë e veç fillova me bëti shka për vendin të emë edhe unë e po bëj si të tjerët. Edhe pastaj nuk ju më dollë të ushtru edhe të marë rezultate tjera. Pastaj në vitin 2002 në Stralsund të Gjermanisë, në federatën VSKF, unë u bëna dhe kampion e botës. Pastaj në 2003 në kampionatin evropian po ashtu, në Kiev të Ukrajinës. Pastaj kam pas medalje ndërkombëtare, mbarkombëtare shumë në sportin e karatesë. Pastaj vazhdova me boks në vitin 2005-2006, ku si e para grua në Kosovë, unë gjita në ringë. Nuk kishte edhe shumë gra tjera në shtetet rajonit. Në atë kohë boksova dhe i munda gjitha gratë që ishin në vendet fshinje si Bulgaria, Macedonia, Malizi, Rumunia, Polonia. Edhe në vitin 2007 shkova në Gjermani që të vazhdoj karjerën me boks. Atje u puna kampione e Baden-Württembergit, është Republika, ku jetoja në qytetin e Stuttgartit, me një qytet Eslinge. U bëna kampione Baden-Württembergut, edhe po ta fotin që une në finale ta mundi kampionën e Gjermanisë. Automatikisht, Gjermania më bëri një ftesë që të futëm në reprezentacionin e Gjermanisë në kategorinë 60 kg, por përshka që personale familjare mu deshtë që me lanë edhe nuk thynë Kosovë. Nuk të nejë. Dusha familjes ma ofër këtu edhe pastaj vazhdova prapë këtu. Dirin vitin 2012 jam morë me boks, kam posë rezultatet ato që i kisha mundësin se në atë ku nuk e kishim edhe mundësin me morë pjesë në për kampionate evropiane e botërore në boks, kishim pengesa, penalizime politike që dërhynin sport. Dhe në vitin 2012 u bashkan gjita policisë, organizatës policisë të Kosovës, dhe që nga atëherë jam në policinë e Kosovës. Pastaj duke mos mund me unda se sportit më shëranë dhe gjithë jetë nuk mund është me unda nga sporti, unë e vendosa që të hapi një klub të buksit. Jam kërë trenera atje dhe para se me hapë klubin, Federata e Boksit Kosovës më dha mundësin që unë të shkoj dhe të prezentoj Federatën të hynë në provim si referë ndërkombëtare. Në Zagreb në vitin 2021, mora një yllë ndërkombëtar, ku kam drejtë të referoj edhe në ndeshjet ndërkombëtare. Pastaj me klubin e Boksit dashi zoti dhe pata fatë, me njerë mas një vite gjyse, 3-2 vite, unë e nëzora 3 kampion, 2 nën kampion, edhe u rëndita si klubi 2 më i mirë në Kosovë i boksit, kisha edhe medalje evropiane për kadet, një vajzë e rejtë, shumë talente që e mori, dhe pata rezultate, suksese dhe po kam edhe rezultate suksese shumë të mira, ka interesim shumë të mirë të rinjve, edhe po mundohon në kohën kur une i ushtroj boks edhe i bëj sportistat mirë edhe mundohon i bëj sportistat mlej, një duku edhe në aspektet tjera, si ato kontore edhe njerëzore edhe gjitha këto. Se hapa gojnë fare, unë vetëm dëgjoja, unë u mahnita nga CV-ja jote, nga karriera jote, e jashtëzakonshme, se si mundet një grua t'i bëjt i gjitha, duke pasur parasysh sa sport i vështirë është karateja, është boksit, ti nuk e menduar për gjini, ke menduar vetëm për garë dhe për kombë. Pa tjetër. Po, flamuri kombëtar në kratë të tu i ka bërë shumë njerës të qajnë, po pasaj kur ishte momenti që ti vure flamurin e Kosovës? Kur erë dhe kjo moment që umbullove flamurin e Kosovës? Unë e flamurin e Kosovës e kam posë rastin në vendus vetëm në uniformën e policisë që e borti tani. Unë, e dirin, flamuri kombëtar është në zemrat tona, gjithmonë. Aja është i qëndisë në zemrat tona,
Flamuri i Kosovës është flamuri i shtetit ku unë e kontribuoj, jetoj edhe me shumë krenari e përfaqësoj gjitha fushat edhe kudo që të më japet mundësia pavarësisht. Po na jemi një dhe nuk ka ndaj rëndësi të veçantë. Për shembull, a është ky flamur, ka mujtë me qenë tjetër flamur, po është i Kosovës edhe unë e respektoj edhe gjithë pikë gjakut dhe më thonë e japin për tonë. Asa, sa prekse është fakti që investimi ju një math, i gjithë shkaje që ne ndihemi krenarë që e bëjmë, të shkoj për flamurin e kombit, atë flamur që në bashkon në Tiranën, të Tetove, në Prishtine, në Çamërie, kudo ku jemi shpërndarë, ne shqiptarët e një gjaku e gjuhe. Kështu që ti ke bërkrenar flamurin tëndë, dhe kjo është një mrekulli. Ky angazhimi ju të kombëtar, kjo nevoj që ke ti për kombin, nga ka qënë edukuar në familje, më dhe në që ka ndodhur me edukimin tëndë? Unë jam rritë me, jam rritë në prisë e mboj mend vetëm, si fëmijë, ndështë në duket ma përpora fjallën e porë, që në kam su kombin një vim familje, unë e rjedhë për një familje që në e kam gullit në kukë edhe në zemër shumë, kombin edhe që na i detyrohemi, në fakt jetoj, për vendin tonë, për shtetin tonë, për kombin tonë. Gjysha ime, e ndjera, që nuk jetën ma, në ka eduku shumë dhe në ka thonë, ju keni një misjan, se Zotis, si kur të kishe dashtë, ju kishe që u dikën tjetër me lindë, ju ka lindë këtu edhe ju e keni misjan, këtë vend e keni amanet prej Zotit, që duni me bo krenar, edhe zduni me turp nuk kur, me qka dhe që të meni, me qka dhe që të veprani, edhe në ka ngulli gjithë mua në kokë. Edhe në ka thonë që nëse trathorin e vendit vetë nuk e donë asë nona e vetë, nëse trathoni vendin për asë një smime dhe për kur zhjodhe, nëse së mundën i ma heshë, për vendin ju duhet që të mundën e. Edhe jemi rritë gjithë mitë në këtë frymë, po fatja më shqone i këmë zhjithë sportet luftarake, pas taj policinë, kurse tjertë kam shpirt më artistike dhe mirën. Pa tjetër se ne kemi nevoj përveç dashurisë për kombin, kush do e mbroj këtë kombë? Dhe kjo është pytja në fakt që ne i bëjmë vetës edhe pa dyshim në kora kur lufta duket afër, njerëzit duken si kur të pa të indiferent dhe këti fakti, por luftrat janë gjithmon afër, përsa ko nuk kemi të përgatitur për to. Ndërsa ndërtojmë pashen e përgatitemi për luftën. Kjo është një gjë që ti e ke marë si mësim në shkollë. Pa dyshim pache me serbët që kishin ndanit shkollën, po bëjmë i gati, e mësojmë një sport, e mësojmë një sport të forë që na duhet të mbrojemi, në rast të ata sulmojnë. Kështu që ti e di që ajo vazhdon edhe tani. Ajo vazhdon gjithmonë edhe na duhet gjithmonë. Sot jetojmë, juve gjenerata jo, po gjitha gjeneratat edhe pas neve, që të ndërtojnë një pache, po pa tjetër gjatë rrugës paches të forcuemi sa ma shumë që të mundemi, jo vetëm me situatën që farë gjindemi tani, po gjithë mund edhe pas 100 vjetës edhe pas 200 vjetës për arsye se ne si shtetë, si kombë, duhet shkojmë të bu matë fort e matë fort se që jemi, edhe shpresoj që si dikur që kemi qenë shembull për Evropën, për botën, duhemi prapë pas disa viteve shembull për gjithë botën, qysh kemi qenë ma heret, që nga kultura jo në dhe kanë marë shumë qka, e sot dhe mundohën dhe shta menat onë leksione, ku prej neve i kanë marë gjitha leksionet ma heret, ndoshta para shekuish. Tani duan të na mësojnë gjëra që e kemë mësuar në botës, shqiptarët. Shumë shtetëpish. E shpresoj që na të buemi të fortë dhe të fuqitëm atë pikë, edhe pambarësisht poshës, edhe liris, na kemi shumë përgjegjësi edhe obligime i bartim me veti në këtë kohë. Do shta dumi me punu shumë ma shumë se kur kemi punu për poqe, për me pas lirin, tash kemi obligim me ndoj 10 ose 20 fesh ma shumë, për me mbajt, me ngrit edhe me forcu. Ndërkohë, ti mundohesh tani të mësosh njerëz të tjerë, me të njëjtat mësime të cilat ty të kanë mësuar edhe me të njëjtën forcë. A shikon që tek vajzat atë pa dëshirën për të qënë si djemë, dhe thënë për thënë që këto janë sportet e rënda të vështirësojnë feminilitetin, apo i thua që vazhdo, hidhuni, nuk ka për djemë e për vajzat? Unë mundohëm që
jo me i me u bo vajzat kopje të djemve, ose jo me u bo djem, po i kumë su edhe i mësoj gjithmonë që ju duhet me qenë vajzat të forta. Edhe nuk o nevojmë ju thonë dikush jeni si djem, edhe qenë ke forë si burë, po ti qenë ke një vajzë shumë e fort, edhe një grua shumë e fort. Edhe i kumë thonë gjithmonë i mësoj që ato me qenë sinonimi një grus shumë të fort. Edhe po ashtu edhe djemë se kam boksir atri shumë, edhe ata imësoj që me qenë burat shumë të fort, edhe burat si kom u krenu vendi edhe shteti me ta. Pan vasish që ju shtroj botë, unë mundohëm e jam bilë në zemër edhe në kukë, atë dhe dashurin, edhe që ata mos më dërzu asë njëherë, që ata me qenë krenari e vendit, edhe kur të rritën në gjithë frimu në besej që qëfar do profesioni që të bojnë ata, s'ka me haru obligime që i kanë ndaj vendit tonë. Disa e bukur është unë ndjej që në Kosovë flitet më shumë për atë dhe dashurin, flitet më shumë për patriotizmin. Në Shqipëri nuk flitet, koha ka bërë të vetën dhe është fatkeqësi në fakt, sepse nëse nuk e edukon dikë me dashurin për atë dheun, ai do t'a lëri atë dheun. Do t'a lëri dhe sa më shumë t'a lën, aq më i dobët është atë dheu. Ndërkohë që vjen dita që ti ke nevojë për të, po ai s'është më. Kështu që më pëlqen fakti që të mos kesh turp nga dhe dashuria, përkundrazit kesh nevojë për të. Të flasësh në emër të saj. Është rëndësishme. Patjetër, unë mendoj që ndoshta nuk është koha tani më me vetëm me këngë na me u mund të treguat detare. Edhe me u tregu atëtarë vetëm në për tavolina, mendoj që atëtarë janë njerëzit që punojnë me të vërtit, edhe që kapin stafetën edhe hesin në drejtim të suksesit tyne me ta për atë dashurinë. Nuk ka lidhje a është në sport, a është në ekonominë, biznes, a është në artë, në kulturë, në apojshojë martë dhe kultura, sa mi në prezentojnë, sporti është ambasadori maj mirë, i shtetit tonë edhe ka të regu me vite që është kështu. Po me rëndësi është që ka dhe që të bojmë i copë e suksesit jetës tonë, pa tjetër që duhet me i përket adhëut, i përket vendit, nuk duhet me haru asë njëherë. Që një pjesë e kontributit tonë për shka dhe që në e epizodit për të suksesin jetë, na duhet me ndajt me vendin tonë gjithmonë. Asa bukur, edhe është Marigona Beadini. Këmbi e mërë është dhe në preardhi është nga Tetova e familjes të ardhë? Po, nga Shqipkovica, fati Shqipkovica. Ku? Në gjyshë jam të fatë Shqipkovica, pobi në Tetova, edhe pas taj kanë orë në Prishtinë, se shka ki shkollimit, se gjyshë edhe gjyshëa kanë dashtë me i shkollu edhe halat edhe babin. E në atë kohë, ka qenë pak e pamonshme në mentalitetin e Tetovës, po flasë para 50 viteve, kështu që gjyshë edhe gjyshëa kanë orë në Prishtinë, kanë dhe shpi, me jetu edhe me i shkollu fëmijë. Edhe kanë arrit qëllimin e tyne. Tamam, kushe disa krenar janë ata, realizuan qëllimin. Po, janë shumë krenar. Janë krenar tash edhe me njëve, një pove. Edhe na jem krenar shumë e ta. Vetëm kjo është e bukura, se si njerëzit qarkulluan me disviseve të tyre. Ma thonë, ti s'kishe mundë si shkollosh e vje në Prishtinë, aty kishë universitet. Arben Gjaferi ka një historit në gjithashtu, por historia e neve që rotullohemi në troje tona, pa i braktisur, mundohem të shkojmë diku për pa i braktisur, tani është bërë disim më e vështirë, kam përshtypjen, bota është më globale dhe njerëzit mendojnë si ti ikim. Pa tjetër, unë e thash, nga dhe që të shkojmë ne, që ka dhe që të vojmë, pa varsisht suksesit, na duhet me ja dediku shumë një pjesë këgjat mirë edhe atë dhejot edhe vendit tonë. Se nuk mundem një të qkojmë, për shambull, dhe edhe të emigrojmë, edhe farë dhe suksesi ose të mire që kemi atje, mos të ndoj me vendin. Kur thëm me ndo me vendin, është që me promovu vendin, prej të mirave tua me ardhë në vendin tanë me investu, prej të mirave tua me ardhë edhe në vendin tanë me ndo me të tjerët përvojat e mira, si sportistat, si biznismen, si politikan dështa, se nuk e di shumë në politikë nuk marrë asë njerë, po
në fakt gjitha përvojat me nda me gjeneratat e reja dhe me ishtë një kontribut për vendin të nëmë që qëfar do lëmije që ne mundemi me po sukses, me nda përvojnë vendin të unë edhe me rritë edhe me ngritë gjeneratat e reja që kanë me përcjel një rrugë të sukcesit. Këtë ka mua më vërtet më shion fakti që në Kosovë ka njerës të cilët flasin e emër të kombit, të këti kombit që ne flasim gjithmonë e më pak, se na duket si mirë qënë. Po këshu është, kur të ka munguar liria dhe të ka munguar mundësia të jesh bashkë me kombin, e ndjenë më fort dhe e fletë më shumë. Ne na duket e mirë qënë, sepse në fund fundit pavarësia është në 12-ën dhe duket si kur këshu është. Po jo, e umbet kur të duash. Dhe kjo është gjëja që duhet e kemë parasysh ata që nuk stërviten, ata që nuk pësojnë armën, ata që nuk mendojnë se duhet ushtria. Si mendojnë, duhet në gjitha dhe arma dhe ushtria dhe përgatitja fizike? Unë e tash, na kërë kemi qenë vetë të dvegjën, vetëm shkollë fillore, e kemi pot nevojshme që me shku me ushtru karate që me u balafaqu me nxonës atjerë, edhe ata kanë qenë sona, ndoshta ma pak ma të mdhej, po e është nuk mui me paraminu sëtë, me mendu dikush që nuk duhet forca për mbrojt poqen edhe vendin. Edhe tash që në këtë ku du me qenë shumë të kujdeshëm edhe shumë vigilant për arsye se pëjshojmë tjetë, pëshkojmë me hapa të mdhaj për para e na nëse së punojmë jetë në besim këto. Ku jemi, po na pa tjetër tash që duhemi me të regu që ne jemi ata shqiptare që dikur keni marrë leksione prej neve edhe tash është ku a që ne jemi u forcu në gjitha aspektet edhe me të regu që jemi nga këta, që shumë shikuj më por, ishim shambull për ju. Do kështë bërë më shumë karierë, po t'ishe në Gjermani? Po të qëndroja atërë? Po, mendej që po. Mendej që po në karierën e buksit, po. Po ndoshta shpirtnisht, nevoja që ka posë familja jeme që unë me qenë këtu, në atë ku, ajo shpytnullja, shambull është shumë e modhe se sa karjera edhe rezultati që kësha buhën atje. Se penduar, do me thënë, për atë zgjedhje që bërë? Jo, e di që s'kom ujtë me mri në karjera ato që e kom meritu, po e di që shpytnisht një me plëtsume se i kom qëndru familjes ofër, se ata kam posë nevoj për mu. I kështë nevoja shëndetësore, familja? Po. Po, ka qenë... Po. Ka qenë mami, ka qenë pak... jo në gjendit mire dhe one është dashtë me qëtë ofër edhe jam shumë e lundër. Mami u bëmë mirë pastaj? Po, u bëmë mirë shumë edhe tash në luska njerë mami, po one nuk i bipish më nas njerë, one normal dhe i këmë thonë që one dhe të qëndrej ty dhe i frimën e fundit ofër, pa më varsisht qka. Ah, sa e bukur, sa e bukur, sa e bukur edhe mos e lësh mamin edhe pse karjera ty ishte këtu, po ti nuk e lëshove maman tënde. Ja. Nuk e lëshove maman tënde. Kjo është një dileme madhe që kanë njerëzit në këto kora cilët janë jashtë dhe prindrit janë vetëm këtu, ata mundohen të mos i kërkojnë, por ata e kanë qartë që vetëmia të vretë, vetëmia të zhduk. Por ata nuk thejnë sepse ideja është që kam fëmijët e mi jashtë, më duhet vazhdo një jetë tjetër. Nuk vazhdon dot asnjë tjetër. Të ndjek gjithmonë, të ndjek gjithmonë ajo brenga e madhe e njeriu që të kërkoi dhe të sishe aty. Sakt. E unë çfarë do rezultatet kisha mri në jetë, çfarë do karriere? Unë asnjëherë s'isha kon e lumtur, s'isha kon në ato momente me mamën tim se di se çka po ndodh. Çka kish pas mendoj? E kështu që sot kur e shoh që është mirë dhe dal me ta pi kafe. Ti e ke mbajtur në jetë, Marigona, ti e ke mbajtur në jetë mami, nuk ka asnjë ndryshim. Dashuria të mamës jet më shumë se ilaçet. Sakt. Ti të gjithë e din këtë, po mundohen të mos e pranojnë sepse jeta bën të vetën dhe s'ke fuqi të kthehesh pas për dashurinë. Por ti e ke bër, bravo të qoftë dhe je nuk ke pengje edhe pse je e qartë. Çfarë do ndodhte me karrierën se ti ishe e qartë në çdo moment pasaj që bëre. Por tani i përket njësi speciale të Kosovës, një histori më vete kjo, më the mos më pyet se duhet marr leje, unë thash lëre lejen se duhet flasim sot, prandaj po më vjen keq tani, doja të kishe marr leje dhe të flisnim pak, po s'ka gjë, respektojmë rregullat, nuk ka asnjë dyshim, edhe pse kjo është një histori e jashtëzakonshme, një vajzë e fortë në njësi speciale të Kosovës që të pyes për diçka, rahen dot në një serb atëre, në një shok serb të shkollës kur mësove karate, në një që të ngacmoj?
Po, me thonë drejtën, na urashëm shumë atje. Në shkollën fillore dhe Dania që e ndonin përgjysëm, po ajo që mua dhe ma shumë më ka shtime e ushtru karate, ka qenë se një ditë kur unë ulqova prej shkollë, ata u bënë në grup. Edhe në pritnin mu mbi shkollë aty. Edhe pastaj patënroj shumë. Shumë, qenë 11 vjetë në shtë. Edhe ata disa ishin ma të vogël, disa ma të mëdhej, edhe na nxinin pritën kështu të gjithëve. Jo vetëm mu, po njeve që ishin pak ma të dalu në shkollë. Shumë nga smonim ma shpesh me ta. Edhe kur më ranë pak ma shumë ata, atër vendosa që të më shku në karate, one edhe më bu ma e fort, se me mujt me luftu në shtë edhe me 3 veta, 4 persona, një të në ku. Edhe kjo ka qenë pastaj që unë shkuva në karate. Edhe aty pastaj dashti Zoti edhe na vetëm u shtirume edhe vazhdova me suksese tjera në sport. Të vërshme. Më thënë të desh të luftoje për veten, kur e peqa ata, veç e veç si a dilnin, po ama kur bëshin grup mund të rrinin. Gjithmon ata janë bu grup, as njerë veç e veç nuk kam posë guxim në balafaqu me njëve. Pasit që një prej njëve që të mund kemi, na jemi balafaqu me ta vetë. Gjithmonë, fëmijë që në rastë. Se ke arruar kur gjakun që të doli fëmijë, dhe me thënë, kur ata të qulluan? Po, si ku marru shumë gjona unë edhe si fëmijë, edhe në lojme kur ishesha, unë nuk i arruja sëtë, dëse ishë s'kom i arru dhe i sot dhe vdes, po ato jënë mbrana vjetës teme që unë e kom i jep kontribut ku dhe që jam edhe qëfar dhe që i bëj, për krejt ato që nuk i kumë haru dhe nuk i harëj prej fëmi që i kumë përjetu dhe që i kumë po, që i pandu dhe publik tonë në atë ku. Unë si harëj asë njerë, edhe gjithë mund ato janë kur unë shkojnë të buksit, kur unë shkojnë punë, kur unë e mësoj dikën diqka, kur unë du me morë një vendim për jetën ta me gjithë mund i kujtëra i kumë me veti. Jënë motiv për mu. Por tia dole, njërës të dorzohen nga dhuna, dorzohen nga frika, ti adole, dhe prandaj një shëmbull për shumë vajzat tjera, dhe kur them vajza kam parasysh vajzat dhe djem, por vajzat kam në shumë nevojnë në njerë për ta shtyrë dhe për t'i thënë, je pise mundesh, nuk je dobët, je barabart. Sak. Vajzat janë barabarta, vajzat duhet mundi fillimisht barabarta, edhe me punu për me qenë të barabarta. Se është e kutë me ljubë barazi na kur nuk punojmë. Nuk mundem me posë barazi, se duesh me punu, me tregu rezultat, me barazu edhe me kalu rezultatin, edhe ju gjithë mund me qenë barabarta, me qenë edhe matë sukses shme. Qush, gjo me thënë barabarta? Po, pa tjetët. Tani, të qëllon që të ngacmojmë për faktin që ti e një grua dhe burat janë më të fort, këtë të tila, po zguzon njëri të afrohet, se? Jo, nuk është punë guximi, mu më respektojnë, pandirit, e gëzaj një respekt, si në punë si këtë që jam, si në komunitetin sportiv. Mu më knash fakti që e gëzaj atë respekt, edhe më knash fakti që burat tonë vetëm kanë fillu që me e pranu suksesin e grave që dikur ndërsta nuk ka qenë shumë e pranushme nga ta. Edhe përveç që e pranojnë, ata edhe po kryojnë mundësi që sa ma shumë gra, të kanë mundësi të vendimeve, kanë mundësi në përpozitat të ndryshme, të caktohen, edhe kjo më bënë shumë të knashe mu. Të të pysë për diçka, gjithmonë nëse më lejohet, se për policin ma ke bërë qartë mos folë, mos më pyet, për lejmë, por për jetën private nëse më lejohet. Të vështirëson jetën private, kjo gjë, kjo sport, kjo mënyrë jetese që ke ti? Po të shumë njerëzit gjithmonë pak ma të egrë, si them, pak, e ka një rezervë të shtuar në atë aspektin, edhe kur flasin, edhe kur takohen, edhe para se mu taku, për me u taku me ty për shambull, po ndryshona jo në momenti kur na sportistet, e këti loj sporteve luftarake, ose natyres punës që unë e bëj, kur të rime njerës, pastaj e ndrojnë për shtypjen ata. Që në gjithë shka që kemi vetëm në aty ku kërkohet, nuk jemi
tigra, si me thonë, në shëshri, jemi shumë sociale. Po ta thot një njëri e cila e ka pasur të stigma, duke qënë se në vite unria me gjaket dhe bëja emisione duke pyt bura, dhe mua me zime afroshin dhe me ndoni që shkjo dhije e gër, kësaj si afrosh do të, kështu që, po ta thot një njëri që e ka vojtur. Po sakt, unë rëdhia ju jeni ju gratë, që keni kur suksese në këto vite që unë po them që burat e kam pas pak matë fështirë, ndërsta me zgatë dorën për suksesin e grave. Na gratë sot ju shojmë juve si motiv për neve, edhe na e keni hapë rrugën, na e keni forcu që na me qenë shumë vendosën anë qëllime tona që kena me ndërmor njëte dhe na e keni larguat frikën që ndërsta ju jeni balafaqu se a do të pranojnë ja jo. E sot na të ju po juve jemi këtu që jemi juve, ju gjeneratat pak ma herët, kështu që tjeni edhe ju falenderuse për veten në Rudina se unë si fmi ju kam po juve dhe keni qenë motiv për neve, na u knasim kër ju sheshim në ekranet televizive. Qërë me ndoja, që shkjo gotë që pyet këta burrat? Jo, na u ke duk një grua shumë e zoja. Faleminderit shumë, ndërsa mua tani ti më dukesh e zonja dhe më dukesh model për fëmijën tim, për forcën që duhet këtë ajo. E di, më beson, kam një vajzë 11 vjeçë e cila tani nuk është në shkollë me serb, por është në shkollë ku njerëzit bullizohen dhe ajo her pas here ma ka bërë këtë pyetje, na mund të mësoj karate? Dhe duke të dëgjuar ty, befas më mundes drita dhe më kujtua pse ajo e thotë këtë gjë, sepse nevoja që kam që kanë vajzat të mësojnë karate, sepse ndjen ndoshta kanë probleme siç kanë tani në. Si zhbullizohen tani dhe quajnë normalitet këtë ngacmimin me njëri tjetrin. Po. Tash ne jam bu pak më të ndihshëm, na gjithmonë kemi qenë të bullizuar se tani mësu emrin. Po, tani jam bu pak më të ndihshëm, unë është një mesazh për gjeneratat që nuk duhet të më ndëgju fjalët e rritit, sepse cili janë një veten edhe punoni për suksesin e juaj. Gjithë ata që ndështëta sot ju bullizojnë, njësër kanë mjën duar të rëkit. Kështu që vesh me ndëne qëta. Së shëthën të pësojmë gjithë karaten. Unë të abëjmë edhe duke i njëruar. Pa tjetër. Sepse ata që dikur të bullizojnë, një ditë do të duar të rëkasen. Kur ti tja dalësh. Tak. E dashur Marigona, ishte një knajsi e është zakonshme të të njëja sot në përmjet ekranit. Unë do doja përsëri të mund të intervistoja në basë të kërkonim leje, ose të mund të gjiroja njëherë si funksionon një dit në njësi speciale të Kosovës. Do më pëlqente vërtet të kuptoja diçka më shumë, se si është atje. Po vajza si ty, i japin siguri edhe shpirt këti vëndi. Faleminderit shumë, edhe si ty, Rudina. Faleminderit. Ropsh, faleminderit shumë. Marigona Beadini, knajsi e është zakonshme, faleminderit. Kalosh i mirë dhe gjithë mira, të pashën me të mira. Faleminderit. Ishim drejt për drejt me Prishtinën, jashtë zakonshme, Marigona Beadini, një histori fantastike. E disa që diqme, unë jam interesuar gjithmonë për politikanët. Në Kosovë pak edhe për artistët, po kryesisht për politikanët, duke qenë se ti dhe emisioni. Për e kohësh, duke qenë se kam hapur dritare ndaj njerëzve që nuk i kam njohur, po që ishin edhe aty dhe shkëlqenin, ndërsa unë shikoja politikën, tani jam për shumë e ndjeshme dhe dua të njoh ata. Dhe knajsi është zakonshme që unë i njoh dhe pastaj e ndaj me ju këtë lloj njohje. Kjo ishte Marigona Beadini, një vajzë fantastike nga Prishtina, një krenari për vendin e saj, për vendin tonë. Ne jemi një. Regjistrohu në Dritare Televizion dhe tek Rudina Xhunga, kudo që je, në Prishtinë, në Tetovë, në Tiranë, në Gjermani, në Zvicër, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, kudo je, në ndiq. Do mundohemi të krijojmë mozaikun e të gjithë personazheve shqiptare që e dim që janë, po nuk i njohim. Do mundohemi të njohim, ju na tregoni, siç më treguan për Marigonën, më treguan dhe unë ftoa. Fantastike që ajo pranoi, fantastike që e njoha sot. Kështu do vazhdojmë të bëjmë. Kënaqësi që na ndiqni.